Familia Sot, programi më i ri në Radio 7. Familia Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërimi, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëhuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook. Na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat e telefonit 068 60 47 511 dhe 069 60 91 000. Familia Sot. Një këshillë e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj. Miqtë dashur, përshëndetje dhe mirë se erdhët në programin Familia Sot. Është kënaqësi të jemi përsëri së bashku dhe ju falenderojmë që keni zgjedhur të kaloni këtë kohë të ditës suaj me ne. Urojmë të jeni të shëndetshëm dhe të jeni mirë në familjet tuaja dhe urojmë që programet tona të kenë qenë bekim për ju. Do të vazhdojmë të diskutojmë përsëri mbi situatën që është duke kaluar jo vetëm vendi ynë, po edhe gjithë bota. Dhe të doja të filloja me një pyetje të veçantë, si gjithmonë me mua në studio është Den. Mirëseerdhe Den. Thank you Arta. Faleminderit Arta. Do doja të filloja me një pyetje që ka të bëjë me fjalën kohë. Është një nga termat më të përdorur në ditët e sotme, kohë të vështira, kohë të këqija, por në gjuhën greke ka dy fjalë që kanë domethënie të ndryshme në lidhje me kohën. A mund na thuash Den se cilat janë këto fjalë? Edhe cila është domethënia e tyre për krizën në cilën bota ndodhet sot? Yes, to understand the two meanings of time in the Greek language, we should look at a scripture in 2 Corinthians. Po, për të kuptuar dy kuptimet e ndryshme të fjalës kohë nga greqishtja, atëherë duhet të shohim një varg nga shkrimi tek 2 e Korintasve. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Pra 2 Korintasve 6 vargu 2. Thot, sepse ai thot, në kohë të pranueshme unë të dëgjova dhe në ditë shpëtimi të ndimova. Ja, tani është koha e pëlqyer. Ja, tani është dita e shpëtimit. It talks about time. Pra këtu flet për kohën. And this word for time in Greek is kairos. Edhe në greqisht, fjala për kohën këtu është kairos. And kairos meant a time of opportunity. Edhe kairos nënkuptonte një kohë mundësie. It was an eternal moment. Pra ishte një moment i përjetshëm. One where decisions had to be made. Një kohë e tillë ku vendime duhet merreshin. Decisions that would affect the future. Vendime që do të ndikonin të ardhmen. It was an opportunity that wouldn't come again. Ishte një mundësi që nuk do të kthehej përsëri. The other word for time was chronos. Fjala tjetër që do të thotë kohë është chronos. And chronos measured minutes, Kronos, and days, and months, and years. Kronos maste minutat, orën, ditët e vitet. It was a measurement of seconds. Pra ishte njësi mace sekondave. But Kairos measured opportunities. Dërsa Kairos maste mundësit. And so Paul said in 2 Corinthians 6 verse 2. Edhe kështu që Pali thot tek 2 Korintasve 6:2. Today is the day of salvation. Sot është dita e shpëtimit. Now is the accepted time. Tani është koha e pranuar. And in this time of epidemic. Edhe në këtë kohë epidemie. It is a time. Është koha. An important time for every nation. Është një kohë e rëndësishme për të gjitha kombet. Paul said in another place. Në një vend tjetër Pali thot. It's time to wake out of sleep. Është koha të zgjohemi nga gjumi. Nations can be asleep spiritually. Kombet mund të jenë në gjumë nga ana frymërore. Asleep to the corruption. Në gjumë ndaj korrupsionit. I mentioned on a previous program a study done by the government of the United Kingdom that spent more than a year. E kam përmendur në një nga programet tona më të hershme për një studim e bërë nga qeveria britanike rreth një vit. And they were looking at the use of pornography among young people. Të cilët pra në këtë studim po shihnin përdorimin për një periudhë një vjeçare të pornografisë nga të rinjtë. They knew it was a big problem. Ata e dinin që ky ishte një problem i madh. Distracting from school. Që po i shpërqendronte nga shkolla. There are even states of different countries that have declared pornography to be a public health crisis. Madje ka dhe vende, shtete që kanë shpallur pornografinë si një krizë shëndetësore. It's distracting people.
kjo gjë po i shpërqendron pra njerëzit. It's ruining their relationships. Po i shkatëron marrëdhëniet e tyre. It's causing violence against women and children. Po shkakton dhunë kundrejt grave dhe fëmijëve. It's ruining the creativity of young people. Po shkatëron krijimtarinë e të rinjve. Destroying the morals. Po shkatëron vlerat morale. And this study by the government said, dhe ky studim pra nga qeveria tha, that 95% of young people are viewing pornography. Që 95% e të rinjve shohin pornografi. So it's just, this is a crisis. Pra kjo është një kohë krize. And yet God says, now is a time when I'm getting the attention of people. E megjithatë Perëndia thot tani është koha që un po marr vëmendjen nga njerëzit. To where the world is shaking and they can say, is it right what I'm doing? Pra në këtë kohë që bota po dridhet edhe njerëzit mendojnë a është e drejtë kjo që po bëj? Where they can feel in their conscience like something's wrong. Ku ata mund ta ndjejnë në ndërgjegjen e tyre që diçka nuk po shkon siç duhet. Many people in Albania say, shumë njerëz në Shqipëri thonë, this is happening because of the sins of the world. Kjo ndodh për shkak të mëkateve të botës. And this is a wake-up call to the world. Edhe kjo është pra një thirrje për të zgjuar për botën. Because while we were sleeping, sepse ndërkohë që ne po flinim, while the nation is sleeping, ndërkohë që kombet po flinin, a plague and a pestilence has been spreading. Është përhapur pra një plagë, një murtaj. All kinds of immorality. Lloj-lloj imoralitetesh. Even the legalization of same-sex marriage. Madje edhe legalizimi i martesës brenda të njëjtës gjini. Abortion of babies. Abortimi i fëmijëve. Many other evil things. Edhe shumë gjëra të tjera të liga. And the nations just accepted it. Edhe kombet thjesht i kanë pranuar. But now we're living in a moment of opportunity where we turn away from these things. Por tani jetojmë në një moment mundësie ku mund të kthehemi, mund të largohemi prej këtyre gjërave. Where we see how small we are. Kur mund ta shohim sa të vegjël jemi. How powerless we are to protect ourselves. Sa të pafuqishëm jemi për të mbrojtur veten tonë. How big our God is. Dhe sa i madh është Perëndia jonë. How important it is to keep his commandments. Sa e rëndësishme është të bindemi urdhërimeve të tij. Today is the day of salvation. Sot është dita e shpëtimit. For millions of people. Për miliona njerëz. All over the world. Në të gjithë botën. That they can repent. Që ata të mund të pendohen. That God is not willing that anyone should perish. Që Perëndia nuk dëshiron që askush të humbas. He wants everyone to come to the knowledge of the truth. Ai dëshiron që të gjithë të vijmë në njohjen e të vërtetës. Now is God's accepted time. Tani është koha e pranuar e Perëndisë. To come back to him. Që ne të kthehemi tek ai. And what a moment of opportunity it is. Edhe është një mundësi shumë e mirë. If we can keep our hearts in peace. Nëse mund të kemi paqe në zemrat tona. While the world is full of fear and paranoia. Ndërkohë që gjithë bota është në frikë edhe me paranojë. It is our time of greatest opportunity. Është koha më e mirë e mundësisë sonë. Because we can speak to people who want to listen. Finally they want to listen. Sepse mund të flasim njerëzve që duan të dëgjojnë, më në fund njerëzit duan të dëgjojnë. They need a word of hope. Ata kanë nevojë për një fjalë shpresë. They need a person that they can see the light in them and the strength in them. Ata kanë nevojë për një person që të shohë dritën brenda tyre, fuqinë brenda tyre. This is the greatest moment of your life. Ky është momenti më i mirë në jetën tuaj. To be a disciple of Jesus. Që të jeni dishepull i Krishtit. To be a man or woman of God. Të jeni një burr apo një grua e Perëndisë. To be a person who lives the truth. Të jeni një person që jeton të vërtetën. And who speaks the truth. Edhe flet të vërtetën. We have put together a one sheet of paper that gives answers to the question, what is happening in the world and what is God saying? Ne kemi mbledhur bashk disa pyetje, disa përgjigje në lidhje me çfarë po ndodh dhe çfarë po bën Perëndia në botë. And at the end of the program Arta will tell you how to get that. Edhe në fund të programit Arta do t'ju tregojë se si mund ta merrni këtë letër. And we can supply it to you and you can share it with others. Pra mund t'ua japim juve dhe ju mund ta ndani këtë informacion me të tjerët. Share it with people. Ndajeni atë me njerëzit. The word of God. Fjala e Perëndisë. Because they're listening, they want to hear something. Sepse njerëzit duan të dëgjojnë, duan të marrin diçka. That will carry them through this time. Që do t'i ndihmojë ta kalojnë këtë periudhë. In this time where we look at Jesus. Në këtë kohë kur shohim drejt Jezusit. There's something about Jesus.
ka diçka, pra He brings Jezusit. Everything to light. Ai sjell gjithçka në dritë. In his life, në jetën e tij, and in everything that he did, then me gjithçka që ai bëri, he brings everything into clarity. Ai pra e bën çdo gjë të qartë. Who pastor. God is. Se kush është Perëndia? And what God is like. Dhe si duket Perëndia? Is seen by the life of Jesus. Ashtu si shihet pra nga jeta e Jezusit. And who man is. Dhe kush është njeriu? And what man is. Çfarë është njeriu? Is seen in the life of Jesus. Sipas jetës së Jezusit. And in what the world and man did to him. Edhe se sipas asaj që bota dhe njeriu i bën atij. Sin is brought out clearly. Mëkati nxirret pra në pa. By the life of Jesus. Nga jeta e Jezusit. We see the cost of sin. Ne shohim koston, pagën e mëkatit. The judgment of sin. Gjykimin e mëkatit. And the price that God had to pay for sin. Dhe çmimin që Perëndisi duhet paguante për mëkatin. The terribleness of sin. Pra, se sa i tmerrshëm është mëkati. We see eternity is brought to light in the life of Jesus. Shohim që në jetën e Jezusit përjetësia merr jetë. When he says you'll be in paradise with me. Kur ai thot ju do të jeni në parajsë me mua. When he says I go back to my father to prepare a place for you. Kur ai thot që unë do të shkoj tek Ati im për të përgatitur një vend për ju, një dhomë për ju. We see eternal life. Shohim jetë të përjetshme. It's all brought to light. E cila del në dritë. God's whole plan for the world. I gjithë plani i Perëndis për botën. The future for the earth. E ardhmja për tokën. And what is going to happen to the wicked? Dhe ajo se çfarë do të ndodhë të padrejtëve. And the judgment that is going to come. Dhe gjykimi pra që do vjen. When there will be justice. Kur do të ketë drejtësi. And where there will be righteousness and there will be reward. Pra do të ketë drejtësi edhe shpërblim. All of that will be brought to light. E gjitha kjo do të dalin në dritë. As we look at Jesus. Ndërsa shohim Jezusin. Today is the day of salvation. Sot është dita e shpëtimit. Now is the accepted time. Tani është koha e pranuar. There isn't much more time. Nuk ka më edhe shumë kohë. Now is the time. Tani është koha. For you to be reconciled to God. Që ju të pajtoheni me Perëndin. To give your life completely to him. T'ia jepni plotësisht jetën atij. To decide what you're living for. Të vendosni se për kë po jetoni. And what you're going to trust in. Dhe të kush do të besoni. And what's going to keep you no matter what happens in this world. Edhe se kush do t'ju mbajë pavarësisht nga ajo çfarë ndodh në botë. Do doja të ndaja një varg me ju dhe është pikërisht tek Predikuesi kapitulli 10 dhe vargu 8. Kush çel një grop mund të bjerë vet brenda, dhe kush rrëzon një mur mund të kafshohet nga një gjarpër. Pyetja ime den është, si mund të lidhet ky varg me situatën në cilën po jetojmë? As we look at what's happening in the world, ndërsa shohim atë që po ndodh sot në botë. And as we look at this verse, edhe ndërsa shohim këtë varg që sapo lexuam. It talks about the man who breaks down a wall. Tu flet për një burr që rrëzon një mur. He destroys a hedge of protection. Pra ai shkatëron një gard që mbron. And what happens? Në çfarë ndodh? A serpent bites him. E kafshon gjarpri. It relates so well to the world. Kjo lidhet shumë mirë me botën. In the last 20 years. Për gjatë 20 viteve të. So many walls have been broken down. Shumë mure janë rrëzuar. So many standards have been thrown away. Shumë standarde janë hedhur tej. So many things that were once so wrong now are accepted. Shumë gjëra që më përpara ishin kaq këqija sot pranohen. We're living in an immoral time. Jetojmë në një kohë të shturur. One of the most immoral times on earth. Një nga më të këqijat në botë. We think about how many children are abused. Nëse mendojmë se sa shumë fëmijë abuzohen. How many divorces happen? Se sa shumë divorce ndodhin. How much unfaithfulness there is to promises and vows and covenants. Se sa pabesnikëri ka ndaj premtimeve, zotimeve. The Bible says that sin is lawlessness. Bibla thot që mëkati është diçka e jashtëligjshme. And so the laws are being broken. Pra po shkelen ligjet. The walls are being broken down. Muret po rrëzohen. But walls are to protect us. Por muret janë aty që të na mbrojnë. God puts walls around our lives. Perëndia vendos mure rreth rrotull jetëve tona. We all are born with a conscience. Të gjithë ne kemi lindur me një ndërgjegje. Family is supposed to be a wall of protection for children. Familja supozohet të jetë një mur mbrojtës për fëmijët. Governments are given to protect the citizens. Qeveritë janë dhënë që të mbrojnë qytetarët. Fathers are given to protect their families. Baballarët janë dhënë për të mbrojtur familjet e tyre. But when these walls are broken,
Por kur këto mure rrëzohen, what happens? Çfarë ndodh? If a wall is broken down, nëse rrëzohet një mur, that means that whatever wants to can come in. Atëherë kjo do të thotë që kush të doj mund të futet brenda. If the wall is broken, nëse muri rrëzohet, the wolf can come in. Ujku mund të vijë. The snake can come in. Gjarpri mund të vijë. The thief can come in. Hajduti mund të vijë brenda. How do we build the walls? Si mund t'i ndërtojmë këto mure? And how do we break the walls? Dhe si i rrëzojmë këto mure? Jesus told a story. Jezusi tregoi një histori. He said there was once a wise man. Dhe tha, dikur ishte një njeri i mençur. And he was building his house. Edhe ai po ndërtonte shtëpinë. And next door to him was a foolish man. Ngjitur me të ishte një budalla. The wise man built his house on the rock and the foolish man built his house on the sand. Njeriu i mençur e ndërtoi shtëpinë e tij mbi shkëmb, ndërsa ai budallaja ndërtoi shtëpinë e vet mbi rër. And the house that had a good foundation. Dhe shtëpia që kishte një themel të fortë. And they had good walls. Dhe kishte mure të forta. When a great rain came. Kur erdhi stuhia dhe shiu. When a lot of water came. Kur erdhën ujërat. And it came all around the house. Që rrethuan të gjithë shtëpinë. That house stood. Kjo shtëpi qëndroi. But the house that was built on the sand. Ndërsa shtëpia që ishte ndërtuar në rër. Without the strong foundation. Pa themelet forta. When the big rain came. Kur erdhën shirat. And a lot of water came against the house. Dhe u ngritën ujrat. That house fell down. Atëherë kjo shtëpi u rrëzua. It had to do with the foundation. Pra, detaji këtu ishin themelet. It had to do with what it was built on. Kishte të bënte se ku ishte ndërtuar shtëpia. It had to do with the walls. Kishte të bënte me muret. And whether they were strong or not. Nëse këto ishin të forta ose jo. And Jesus said that your walls will be strong. Edhe Jezusi tha që muret tuaj do të jenë të fortë. And your foundation will be solid. Edhe themeli juaj do të jetë i patundur. If you build it on the words of God. Nëse do ndërtoni mbi fjalën e Perëndisë. If you take time to listen. Nëse merrni kohë për të dëgjuar. Many people hear, shumë njerëz dëgjojnë, but they don't listen. Por nuk i vënë veshin. Sometimes I'm telling my children how to do something. Ndonjëherë u them fëmijëve për diçka që duhet bëjnë. I say, remember, don't do this. E u them, mbani mend këtë gjë mos e bën. Their mother says, remember, nana, take care of this. Nana tyre u thot, mbani mend që të kujdeseni për këtë gjë. And they say, oh yes, mom, I know. Edhe ata thon, po mami e di. Oh mom, you don't have to tell me that. S'ka nevoj, mami, mos ma thuaj atë. But 2 hours later, por pas një 2 orësh, they have forgotten. E kanë harruar tashmë. They didn't listen. Nuk dëgjuan. They didn't hear. Nuk e dëgjuan. They didn't remember. Nuk e mbajtën mend. They didn't realize the importance of the words. Nuk e kuptuan rëndësinë e fjalëve që u tha. It could be just a small thing. Mund të jetë një gjë fare e vogël. Turn off the stove. Thjesht fik sobën. When you leave the room. Kur del nga dhoma. Yes, mom, I'll turn off the food. Mirë, mami, se fikun. But they forget. Por pastaj harrojnë. And the house is full of smoke. Edhe pastaj gjithë shtëpia mbushet me tym. The food burns up in the oven. Ushqimi digjet në furr. Because they didn't listen. Sepse nuk dëgjuan. They didn't remember. Nuk e mbajtën mend. They didn't hold the words as important. Nuk i vlerësuan këto fjalë si të rëndësishme. That's the way the word of God is. Në të njëjtën mënyrë është edhe fjala e Perëndisë. It has to be kept. Duhet të mbahet. It has to be guarded. Të ruhet. Do you know how many nations of the world now have changed the meaning of marriage? A dini se sa kombe të botës sot e kanë ndryshuar kuptimin e martesës? For all the years of human history, thousands of years, marriage has been between a man and woman. Për të gjitha vitet, për shumë vite të historisë, për mijëra vite, martesa ka qenë një bashkim midis një burri dhe një gruaje. Now, great and powerful nations. Sot kombe të mëdha, të fuqishme have changed it to say that 2 men or 2 women can get married. E kanë ndryshuar këtë kuptim duke thënë që 2 burra ose 2 gra mund të martohen. When God created man and woman. Kur Perëndia krijoi burrin dhe gruan. And said the two shall be one. Edhe tha këta të dy do të jenë një i vetëm. He made them one so they could have godly offspring. Ai i bëri një në mënyrë që ata të kishin fëmijë të perëndishëm. But now they've broken marriage. Por sot e kanë thyer martesën. Now it's not so important anymore. Tani nuk është më aq e rëndësishme. Many people live together. Shumë njerëz jetojnë bashkë. Many people think that marriage is not just between a man and a woman. Shumë njerëz mendojnë që martesa nuk është vetëm mes një burri dhe një gruaje. They've broken a wall. Pra kanë rrëzuar një mur. And the serpent is biting us.
edhe gjarpri po na kafshon. This epidemic comes from sin. Kjo epidemi vjen nga mëkati. It comes from rebellion against God. Vjen nga rebelimi ndaj Perëndisë. And we grieve and we feel pain for the innocent that are going to suffer. Dhe ne vajtojmë dhe hidhërohemi për të pafajshmit që do vuajnë. Other than a world war, përveç një lufte botërore, nothing else has the ability to touch every citizen in the whole world like a pandemic. Asnjë gjë tjetër nuk e ka aftësinë për të prekur të gjitha kombet ashtu siç e ka epidemia. Things are not going to be the same. Gjërat nuk do të jenë njësoj. Things are changing. Gjërat po ndryshojnë. You look at big powerful nations. Mund të hidhni sy kombeve të fuqishme. Think about America. Mund të mendojmë për Amerikën. Now they consider it to be the place where it's going to be the worst of all. Tani po konsiderohet që Amerika do jetë vendi që do ketë situatën më të keqe me virusin. Doesn't matter how strong a nation is. Nuk ka rëndësi se sa i madh është një komb. When it becomes proud. Kur ai komb bëhet krenar. Unless it humbles itself before God. Përveç se kur përulet përpara Perëndisë. It cannot stand. Nuk mund të qëndrojë. Nothing can stand. Asgjë nuk mund të qëndrojë. Without the support of God. Pa mbështetjen e Perëndisë. No house. Asnjë shtëpi. No family. Asnjë familje. No one. Askush. Can live. Nuk mund të jetojë. And survive. Dhe të mbijetojë. Without his mercy over their life. Pa mëshirën e tij mbi jetën e tyre. Every one of us are just a step away from death. Të gjithë ne jemi vetëm një hap larg vdekjes. There are so many diseases. Ka kaq shumë sëmundje. So many accidents. Ka kaq shumë aksidente. So many ways. Ka kaq shumë mënyra. That our life can be ended. Që mund ta ndalin jetën tonë. I think about people that have a heart attack. Mendoj për atë njerëzit që kanë infarkt. Many people that were healthy all their lives. Të cilët kanë qenë të shëndetshëm gjithë jetën e tyre. And in a moment when they least expected. Dhe në pikërisht në momentin që ata as nuk e prisnin. They took their last breath. Kan marr frymën e fundit. But there is a verse in 1 Peter chapter 5 verses 5 and 6. Është një varg tek 1 Pjetrit, kapitulli 5, verses 5 and 6. Vargjet 5 deri në 6. And it tells us what we should do in a time like this. Edhe na thot se çfarë duhet të bëjmë në një kohë të tillë. Gjithashtu ju të rinjt nënshtrojuni pleqve. Po, nënshtrojuni të gjithë njëri tjetrit dhe vishuni me përulje. Sepse Perëndia i kundërshton mendjemëdhënjt, por u jep hir të përulurve. Përuluni pra në dorën e pushtetshme të Perëndisë, që ai t'ju lartësoj në kohën e dur. We are to humble ourselves under the mighty hand of God. Pra ne duhet ta përulim veten në dorën e fuqishme të Perëndisë. In whatever calamities come. Pavarësisht nga fatkeqësitë që vijnë. Whatever is going on the earth. Pavarësisht nga ajo që po ndodh në tokë. We're not to be lifted up in pride. Ne nuk duhet të kemi krenari. But to take a lowly place before God. Por duhet të përulemi përpara Perëndisë. As the angel said in Book of Revelation. Siç thot Angjëlli në librin e zbulesës. Fear God. Kin frikë Perëndinë. And give glory to him. Dhe jep atij lavdi. For the hour of his judgment has come. Sepse ora e gjykimit të tij ka ardhur. And worship him. Dhe adhuroni atë. Who made heaven and earth and the sea and the springs of water. Atë që krijoi qiellin dhe tokën dhe detrat dhe burimin e ujit. We're not to be have a spirit of rebellion. Ne nuk duhet të kemi një frymë rebelimi. Not against him. Jo kundrejt tij. Not against the authorities. Jo kundrejt autoriteteve. But to take a humble place and submit. Por të jemi të përulur dhe të nënshtrohemi. Believing that he will take care of us. Duke besuar që ai do të kujdeset për ne. And that in no situation will he leave us. Dhe që ai nuk do të na braktisë në asnjë situatë. If we keep our heart right with him. Nëse zemra jonë është e drejtë para tij. We are to understand. Ne duhet të kuptojmë. That even in the hour of shaking and crisis. Që edhe madje në orën kur ka tronditje edhe dridhje. Even though the nations have poured out immorality in front of him like a fountain pours out water. Edhe atëherë kur kombet kanë derdhur para tij imoralitet dhe shturje njësoj si një shatërvan që derd ujin. He still longs to heal the wound. Ai gjithsesi mezi pret të shërojë plagën. Epidemic is like a whip from the hand of God. Epidemia është si një kamzhik nga Perëndia. But he wants to heal the wound. Por ai dëshiron të shërojë plagën. He's an amazing God. Ai është një Perëndi i maniçëm. He waits for us. Ai pret për ne. And why does he wait?
Po përse pret? That he might bless us. Pret që të na bekoj. He waits that he may bless. Ai pret që të bekoj. He waits that he may build. Ai pret që të ndërtoj. God said to the prophet Jeremiah. Perëndia i tha profetit Jeremia. I have called you. Unë të kam thirrur. To tear down. Ta rrëzosh. To throw down. Ta hedhësh poshtë. To destroy. Ta shkatërrosh. And to pluck up. Edhe të ngresh. But also to build and to plant. Por gjithashtu të ndërtosh edhe të mbjellësh. So God is throwing down the false confidence of men. Pra Perëndia po hedh poshtë besimin e rrem të njerëzve. Showing them how insecure everything else is that they've been trusting in. Duke u treguar atyre se sa të pasigurta janë çdo gjë që ata kanë besuar. And yet he's at the same time wanting to build us and plant us. Edhe megjithatë në të njëjtën kohë ai dëshiron të na mbjell edhe të na ndërtoj. In himself, in his word. Tek vetja e tij, tek fjala e tij. In his son Jesus Christ. Në birin e tij Jezu Krisht. Because to know the true God. Sepse njohja e Perëndisë vërtet. And to know Jesus whom he has sent. Dhe njohja e Jezusit që ai ka dërguar. This is eternal life. Është jeta e përjetshme. This is everlasting life. Kjo është jetë përgjithmonë. Por a është e vërtet që drejt mbylljes së historisë të gjithë kombet do të dëshirojnë që të marrin pjesë ose të kenë një mënyrë jetese që është e drejtuar ndaj gjërave materiale dhe kërkimit të kënaqësisë vetjake, e cila është përshkruar edhe tek libri i zbulesës në kapitullet 17 dhe 18 kur flitet për Babilonin e Madhe. Yes, in Revelation 18. Po, tek zbulesa kapitulli 18. It describes the city of Babylon. Përshkruhet qyteti i Babilonisë. It's a city filled with riches. Pra, një qytet i mbushur me pasuri. And it's overflowing with materialism and immorality. Ku materializmi dhe imoraliteti derdhen si lum. And it's a city that deceives all the nations. Dhe është një qytet që mashtron të gjitha kombet. That these are the things to live for. Duke thënë që këto janë gjërat me të cilat duhet të jetojmë. And all the nations rush after these desires of Babylon. Edhe të gjitha kombet nxitojnë pas këtyre dëshirave, kënaqësive të Babilonisë. Let's see what happens to them. Dhe të shohim se çfarë ndodh atyre. And to that city. Dhe çfarë ndodh këtij qyteti. In Revelation 18:3 through 5. Tek zbulesa pra 18 vargjet 3 deri në 5. Sepse nga vera e mërisë së kurvërimit të saj kanë pirë të gjitha kombet. Dhe mbretrit e dheut u kurvëruan me të, dhe tregtarët e dheut u pasuruan nga dëfrimet e fuqishme të saj. Dhe dëgjova një zë tjetër prej qiellit duke thënë: Dilni prej saj, o populli im, që të mos bëheni pjesëtar me mëkatet e saj, dhe të mos merrni nga plagët e saj, sepse mëkatet e saj u grumbulluan deri në qiell, dhe Perëndia kujtoi paudhësinë e saj. Yes, it's really true. Po, është e vërtetë. That we are living in a world që jetojmë në një botë where people in every nation are running after the things of the world and the things that we can see and touch. Ku të gjithë popujt e kombeve po vrapojnë pas gjërave të kësaj bote, pas gjërave që mund t'i shohim dhe mund t'i prekim. The philosophy of the world is just get as much as you can because we just live for the moment. Filozofia e botës është merrni sa më shumë të keni mundësi sepse jetojmë vetëm për një çast. And when the epidemics come. Edhe kur vijnë këto epidemi. When the earthquakes come and the wars come and the famines come. Kur vijnë tërmetet, luftrat, zitë e bukës. These things turn our eyes off from. Këto gjërat i heqin sytan. These wrong things. Nga këto gjërat gabuara. And make people think, am I living right? Edhe i bën njerëzit të mendojnë, apo jetoj unë ashtu siç duhet? What is going to happen? Çfarë do të ndodhë? Why is all of this happening? Pse po ndodhet gjithçka? And God has an answer. Edhe Perëndia ka një përgjigje. Don't let the world system blind you and intoxicate you. Mos e lini sistemin e botës t'ju verbojë dhe t'ju helmojë. God says come out of Babylon. Perëndia thot dilni nga Babilonia. Come out of the desires of the world. Dilni nga këto dëshirat e botës. And the desires of your flesh. Dhe dëshirat e mishit tuaj. The desires of pride. Dëshirat e krenarisë. And don't be partakers of the sins. Dhe mos u bëni pjesëtar të mëkatit. And the evil doing the wrong things. Dhe të veprave të këqija. And then you won't receive her plagues. Atëherë nuk do të merrni plagët e saj. Because of the sins of Babylon have reached heaven. Për shkak se
Mëkatet e Babilonisë kanë arritur deri në qiell. God has remembered her iniquity. Atëherë Perëndia i ka kujtuar paullësitë e saj. We have to make a choice. Ne duhet të marrim një vendim. The pleasure seeking. Kërkimi i kënaqësive. The things of the flesh. Gjërat e mishit. The desires of the world. Dëshirat e botës. The desires of the eyes. Dëshirat e syrit. The pride of life. Kënaqësia e jetës. Is all passing away. Do të kaloj. The world is passing away. Të gjitha do të kalojnë, edhe bota do të kalojë. And all of its lusts, all of its desires. Edhe në gjithë epshin e saj dhe dëshirat e saj. All the things that it's wanting, wanting, wanting. Të gjitha gjërat pra që dëshirojmë, dëshirojmë, dëshirojmë. They're passing away. Do të kalojnë. But the one who does the will of God. Por ai që bën vullnetin e Perëndisë. Will abide forever. Do të jetojë përgjithmonë. The one who hungers to do his will. Ai që është i etur të bëj vullnetin e tij. The one who wants to have more of him. Ai që dëshiron të ketë më shumë prej tij. The one who says I want to know you Lord. Ai që thot unë dua të njoh ty Zot. I want to be you to be my possession. Unë dua që ti të jesh zotërimi im. I want to overcome sin. Unë dua ta mposht mëkatin. You know what Jesus says to them? A dini se çfarë u thot Jezusi tyre? He says to him who overcomes. Ati që mposht. In these last dark days. Në këto ditë të fundit të errta. I'll give him the morning star. Do t'i jap yllin e mëngjesit. The morning star is the star that shows 1 hour before the dawn. Ylli i mëngjesit është ylli që shfaqet 1 orë para ngjimit. It's not like all the other stars. Ky nuk është njësoj si yllet e tjera. They give a small twinkling light that blinks off and on. When you look at them in the sky. Nëse i shihni në qiell, ata japin një dritë që duket sikur ndizet dhe fiket. But the morning star is a clear light. Pra yjet e tjera japin atë ndjesinë sikur fiken dhe ndizen, ndërsa ylli i mëngjesit ka një dritë të qartë. It shines brighter than all the other stars. Ndriçon më shumë se të gjithë yjet e tjera. In the darkest and coldest part of the night. Në vendin më të errët dhe më të ftohtë. Right before the dawn. Pikërisht para agimit. And it says the morning is coming. Dhe thot që po vjen mëngjesi. It says there's going to be a new day. Thot që do të jetë një ditë e re. And Jesus is that morning star. Edhe Jezusi është ky ylli i mëngjesit. Giving us light in this darkness. Që na jep dritë në këtë errësirë. In the last days. Në ditët e fundit. Before the end of the world. Përpara fundit të botës. Before the coming of Jesus in the clouds. Përpara se Jezusi të vijë në qiell. And he says, I'll give you myself. Ai thot unë jap veten time. And I'll give you my light. Ju jap dritën time. And in the place of all of your trials. Dhe në vend të gjitha sprovave tuaja. I'll give you the morning star. Do t'ju jap yllin e mëngjesit. I'm the brightest star. Un jam ylli më i shtrirshëm. I'm the morning star. Un jam ylli i mëngjesit. That opens the way. Që hap rrugën. For the rising of God's sun over the world. Për ngritjen e bijve të Perëndisë në gjithë botën. When his kingdom shall come. Kur mbretëria e tij do të vijë. And his will shall be done. Dhe vullneti i tij do të bëhet. Let's pray. Le të lutemi. Father in heaven. O Atë në qiell. In the name of Jesus. Në emrin e Jezusit. I pray. Un lutem. Let us come out of sin. Le të dalim nga mëkati. Out of compromise with things that are wrong. Të dalim nga kompromiset me gjërat që janë të gabuara. Let us turn away. Le të largohemi. From things we think against others. Nga gjërat që mendojmë kundër të tjerëve. Things that we say that are wrong. Nga gjërat që themi që nuk janë të mira. Things that we look at that are not pure. Nga gjërat që shohim që s'janë të pastra. Things that we listen to. Nga gjërat që dëgjojmë. That should not be heard. Që nuk duhet të dëgjojmë. Let us come out from all of that. Le të dalim dhe të largohemi nga të gjitha këto. That we don't receive the pestilences and the plagues that are coming on the world. Që të mos marrim murtajat dhe plagat që po vinë në botë. Separate us. Na ndaj, o Perëndi. By the blood of Jesus. Me gjakun e Jezusit. From all the evil things. Nga të gjitha gjërat e këqija. May we pray. Lutemi. And may we be worthy. Të lutemi dhe to escape from all these things. Të jemi të denjë për të shpëtuar të gjitha këto gjërave. And to stand before the Son of Man. Dhe të qëndrojmë përpara birit të njerëzit. Jesus Christ. Jezu Krishtit. I bless the listeners. Un bekoj dëgjuesit. To start to read the Bible. Që të fillojnë të lexojnë Biblën. To walk close with you. Që të ecin me ty. And to put away sin. Dhe të largojnë mëkatin. Bless their families. Bekoj familjet e tyre. Bless them, God. Bekoj ata, o Perëndi. Take away our fear, Lord. Hiqe frikën tonë, o Zot. For you are the deliverer. Sepse ti je çliruesi. Jesus, you are my deliverance. Jezus, ti je çlirimi im. And even while I'm praying, edhe ndërkohë që lutem, I feel like the Lord Jesus right now.
Ndjej që Zoti Jezus is saying fear not. Tani po thot mos keni frikë. Peace. Paqe. Be still. Jini të qetë. I am with you. Se unë jam me ju. Reach out to me. Më kërkoni mua. Because I'm reaching out to you. Sepse unë po vi tek ju. And Jesus is healing you of anxiety. Dhe Jezusi ju shëron nga ankthi. He's comforting you. Ai ju ngushëllon. He's strengthening you. Dhe ju forcon. In the name of the Lord Jesus Christ. Në emrin e Zotit Jezu Krisht. Be strengthened. Forcohuni. In your body. Në trupin tuaj. Let your back be healed right now. Të shërohet shpina juaj. Be healed. Shëroni. Stand up strong in the name of Jesus. Qëndroni të fort në emrin e Jezusit. Your fears. Frikat tuaja. Be free in Jesus name. Të largohen në emrin e Jezusit. Fear go out. Largo frik. In the name of the Lord Jesus Christ. Në emrin e Zotit Jezu. Go out of that house. Largo nga ajo shtëpi. Go out of their house. Largo nga shtëpia e tyre. We open the door and say. Ne hapim derën dhe themi. Go in Jesus name. Shkoni në emrin e Jezusit. Lord, thank you for your love. Faleminderit Zot. Let it blanket all of Kosovo right now. Për dashurinë tënde dhe lutemi që të mbuloj gjithë Kosovën. Blanket Albania right now. Të mbuloj gjithë Shqipërinë. Let it blanket every home. Të mbuloj çdo shtëpi. Thank you God. Faleminderit Perëndi. The blood of Jesus. Që gjaku I Jezusit. Covers every sin. Mbulon çdo mëkat. Pays for every sin. Paguan për çdo mëkat. Atones for every sin. Shlyen çdo mëkat. That we ask forgiveness for. Për të cilin ne kërkojmë falje. Thank you Father. Faleminderit Atë. In Jesus name. Në emrin e Jezusit. For your blessing. Për bekimin tënd. For your light. Për dritën tënde. Your peace. Për paqen tënde. Your love. Për dashurinë tënde. Your life. Për jetën tënde. Your comfort. Për ngushëllimin tënd. We receive it Lord. Ne I pranojmë Zot. Open our arms wide. I hapim krahët. Say come in Lord Jesus. Dhe themi eja, hyr tek ne Zot Jezus. Merë shtëpin time, familjen time. Take my heart. Merë zemrën time. In Jesus name. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Të falenderoj shumë Den për gjithçka që ndave sot. Gjithashtu doja t'ju kujtoja se Deni pak më parë përmendi që ka përgatitur një faqe me pyetjet dhe përgjigjet, me pyetjet që bëhen më shpesh edhe me përgjigjet e tyre, të cilën ju mund ta ndani me miqtë tuaj, me familjen tuaj, me fëmijët tuaj dhe mund ta merrni këtë duke dërguar një email në denandsemi@gmail.com. Minutave të programit tonë edhe për sot u erdhi fundi. Urojmë që të kemi bekuar dhe që të keni mësuar nga ky program. Urojmë që zemrat tuaja të jenë të hapura para Perëndisë. Deri në programin e ardhshëm, miru dëgjofshim dhe Zoti ju bekoft. Familja Sot, programi më I ri në Radio Shtaf. Familja Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërim, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëhuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook, na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat e telefonit 068 60 47 511 dhe 069 60 91 000. Familja Sot. Familja Sot. Një këshillë e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj.